Gjysë dashur, fillojmë drejt për drejt emisionin këtu, e shihni pra Aferditën edhe Metushin jemi drejt për drejt, edhe shihni se përshëndetja që është pra drejt për drejt për të gjithë ata që janë duke na përcjellur për Lotus Ocean World Edition është kjo, sepse kemi edhe në anën tjetër drejt për drejt, e shihni edhe zotëri Prashant Trivedi që është drejt për drejt në ekran atje në studio, edhe do të bëjmë bisedën në gjuhën shqipe normal, mirë po edhe në gjuhën angleze, ku do të bisedojmë pak me Prashantin, edhe duke filluar me njëherë mirëmbrëma, and hello Mr. Prashant or PT. Yes, it's nice to be here. Nice. Thank you very much. I just I did the intro in Albanian when I talk about you are present with us. Everybody can see you and hear you, and also Aferdita and Metush and me. We're gonna talk about news, something new about Lotus Ocean, and something else to learn more, because we need many years to learn all, but we have you, and you can learn us a little bit at the time. Yes. Thank you. Atëherë duke filluar më herë me Aferditën edhe me Metush mas pari, para se të lidhemi drejt për drejt me Prashantin, se do të ketë më shumë bisedë me Prashantin. Aferdita, tregona pak, jemi në tash në prag të verës, edhe fillon domethënë kjo koha ku lulet, gjelbrimet, ylberat e gjitha ato lidhen domethënë edhe me meditimin, mirë po edhe me jetën tonë përditshme. Sigurisht, përshëndetje, mirë se na erdhën dhe miq që na ndjekin shumë veta në kudo në gjithë botën fakt, dhe miq tanë shqiptar kudo në botë. Ju përshëndet. Po vjen vera Alush, edhe vera ka ardhur, edhe tani Norvegji është duke ardhur. Lulet, bile sot që erdha këtu gjatë rrugës, në fakt doli një ylber përpara se të vija unë këtu, edhe me Tushi bile ka parë një two rainbows today because of PT's presence here, and we're gonna make an amazing interview. He's so kind to be here with us and to shed the light on so many things which we need to know. Përshëndetje miqve, e di që do flasim pak anglisht edhe pak shqip në kuptimin, në mënyrë që të gjithë që po na ndjekin të kuptojnë çfarë po flasim. Normal, pra ne do të vazhdojmë edhe shqip edhe anglisht, edhe kemi Metushin këtu, normal, ku do të paraqitet në pyetjet me shqip, dhe pastaj Aferdita do t'i përkthejë në anglisht për Prashantin. Kështu që ne vazhdojmë. Do të jem në ndjenjë t'ju përgjigjem gjithë atyre që do të na shkruajnë neve, sepse do na vinë ndoshta pyetje edhe me shkrim. Kështu që do të kemi një lexues i mirë, do të provoj të lexoj gjitha pyetjet që do t'i dërgoni, po ashtu edhe përshëndetjet, po përzemërsisht nga ana jonë do të keni përshëndetje më të mëdha që po i dërgoni, sidomos ju student, edhe të më herët që keni qenë më të vjetruar, mund të themi, në grup, dhe ata të rinj tani që kanë ardhur në Lotus Ocean. Sonte pra kemi Aferditën, kemi edhe Prashant Trivedi në PT, që do t'ju përgjigjen në pyetje, do t'ju japin disa risi të reja rreth këtyre, mund të themi, organizimeve të fundit, dhe çka pritet në të ardhmen, pyetje të cilat do të jenë shumë e rëndësishme. Okej, atëherë do të fillojmë njëherë me Prashantin edhe pyetjen të fillojmë edhe të bisedojmë njëherë në gjuhën angleze. Mr. Prashant, we gonna begin now with some questions, and of course we're gonna talk about all about meditation and the Lotus Ocean. For me, it's the last times of this month. Last time when we have been talking about it's maybe 1 year ago, or something like that. Yeah, I think when you was in 11 months. 11 months, yes. And after that, I had been learning the things, and I have been heard you and read books from Aferdita and all these and other books. I have been heard your podcast. It's very good because I find it in the podcast, and I want to share things, and you can tell about this. It's for the children, for the adults, everything, money and fame. And please tell us about that, because this is not normal today. What's going on with money and fame? Yes. The thing is that both these things, money and fame, are responsibilities. People don't see them as responsibilities. Okay, like if you get money, then you have to use it wisely. If you don't use it properly, you get like bad consequences, which is called karma in Sanskrit, which is called karma in the West now, like bad karma. So the same with what happens with
Fame is that a lot of people know you. Now, when a lot of people know you, then you are an influencer. You can influence people, So if you're influencing so many people, then if you say the wrong things and if you take them in the wrong direction, again, you get a lot of bad consequences for yourself, bad karma once more. So both of these things are very responsible positions to be in. They're actually positions of responsibility rather than something fun or people think something great for them. It is actually something which you have to be very careful of. And if you don't have knowledge, and if you don't have the right knowledge, if you don't have real knowledge, if you can't do good for other beings, if you can't guide them in that way, then it's better not to have fame. And if you don't have the wisdom to use resources properly, then it's best not to have that much money. So it's simple as that. Yeah, of course. It's maybe Aferdita can tell a little bit in yes, Albanian. It was amazing. Yes, Prashant është duke folur për lekët dhe famën. A është e mirë? A është gjë e shëndetshme? Çfarë lidhet kjo gjë me lidhur me të tjerët? A është gjë e mirë apo jo? Prashanti na thotë edhe parat, edhe fama është diçka që është një përgjegjësi për atë që e ka, apo jo? Qoftë i famshëm, ose dikush që nuk është i famshëm, por që ka shumë lek, ku diun, biznesmena e gjëra, që drejton botën, si më thënë, bankat e tjerë, ka një përgjegjësi për të përdorur famën dhe lekët që kemi, duhet të kemi dituri, duhet të jemi të zgjuar, apo jo, sepse mund të kesh dhe shumë lekë dhe mund të harxhosh kot në kot, dhe i harxhon. Pra, në mënyrë ekziston ajo që quhet karma e keqe, dhe kemi thënë që karma vjen nga shqipja krymje, pra veprimet që neve bëjmë mund të krijojnë karma të këqija dhe kemi pasoja të këqija. Pra edhe kur ke shumë famë ose kur ke shumë lek, mund të kesh pasoja të këqija. Fama do të thotë që ti je shumë i njohur ndaj njerëzve, domethënë njerëzit e tjerë të njohin ty dhe krijon influencë, domethënë tek të tjerët, ndikon tek të tjerët. Qoftë edhe kur gjërat që bëjnë këto që kanë lek, apo jo, që ndikojnë shumë këto që dalin televizor, ose që dalin, apo jo. Por, për shumë njerëzit që drejton, që janë shumë të famshëm, dhe drejtojnë të tjerë gabim, në mënyrë të gabuar, atëherë ato krijojnë karma të këqija për veten dhe do të paguajnë karma të këqija për gjithë njerëzit që drejtojnë keq. Për shembull, ku diun politikane, ke parasysh këto gjërat? Dhe krijon karma të keqe edhe për veten, pra edhe për tjerët. Pra duhet të jetë shumë i kujdesshëm, edhe kur ke lek, edhe kur je i famshëm, dhe nëse ke dituri, mund ta përdorësh për mirë. Pra i drejtojnë të tjerët në mënyrë të mirë, për shembull siç bën Prashanti. Edhe ai është i famshëm, edhe nuk është shumë i varfër apo jo, dhe i drejtojnë të tjerët për mirë, krijon karma të mirë sigurisht dhe për veten, krijon karma të mira edhe për tjerët. Karma e mirë, domethënë pasojë e mirë, lumturi, gëzim, jo smundje, gjithë gjërat të mira dhe i drejtojnë të tjerët në një drejtim të mirë, të saktë. Very great. Faleminderit shumë. Ne do të vazhdojmë që ta bëjmë sa më shumë me Prashantin. Unë kam ende pyetje, nëse ti nuk je Aferdita, se ti nuk i pyetje për Prashantin normal. Edhe unë do të vazhdoj. And we are continue now with the next something else. It is very nice and very interesting to hear and to learn. It's the total reset. Tell us about total reset. I want to do that. Right. Yeah. The thing is that the way it's going right now, the way world is going right now, the way society is going right now, the way the system is, the structure is, it is not sustainable. We cannot carry on like this, in this way, the way we are going right now. It's not possible for humanity to carry on forward in this kind of way. So there has to be a complete reset of how the whole society is, how the whole system is, how the governance is, how everything is, how people are living, what are they living for. Everything has to be completely started all over again. It's not like a small solution, right now people try to do different solutions like, we'll change this government or we will bring in this law or we'll change that law. It has to be much bigger than that. It has to be everything from the very core foundation level of human beings, the education system, everything needs to be completely changed and started over until we get to a proper way of living for all human beings on earth where everybody gets a chance to evolve.
on this earth, and live a pleasant, evolving life, So, and this reset has started, and there was a thing, all these 9 main grahas, they call these celestial bodies. They all changed signs in 1 month in April in 2022, which signaled this total reset. And I have a talk on this on my channel. People can see that. And so from the celestial point of view and the human point of view, this reset has started now. And we are in that reset already since 2020. Yes. Amazing. So grateful for Amazing. your answer. Wonderful. Wonderful. Can I translate just a bit? Yes. Pra I bëri pyetje Alushit mjeshtrit Prashant Trivedit, I bëri pyetje domethënë total reset, domethënë ndryshimi si përkthehet apo jo? Ndryshim total, apo jo? Prashanti po tregon që në mënyra se si shoqëria, struktura është sot, nuk është e mjaftueshme, nuk është e vazhdueshme, nuk mund të vazhdoj kështu siç është. Do ndryshoj. Gjë që se luan topi domethënë, dhe do ndryshoj me të vërtet. Pra nuk është e mundur në mënyrën si po shkon njerëzimi në këtë mënyrë, qoftë qeveria, qoftë edukimi, mjekësia apo jo, të gjitha këto gjërat, çdo gjë në fakt do të ndryshojë me të vërtet, dhe gjithë këto gjëra që po ndodhin tani në fakt ke parasysh në vitet tani ku jemi, janë duke ndryshuar në mënyrë që të fillojë nga e para. Çdo gjë nga e para dhe të fillojë mirë. Sepse kemi forcat hynore në fakt, si më thënë, që përmendi Prashantin në aspektin e grahas, domethënë planeteve. Gra quhet planet në sanskritisht, në gjuhën sanskrite. Pra, jo vetëm një ligj. Gra si gruaja? Graha, po. Aha, graha. Okay. Because gra, it means in Albanian, it means a woman. So they are. And I thought about you're talking about woman. No, it is graha. Explaining the gra. It means planet. Okay, gra is planet. So it is the ancient. It is the right way to say it is gra because it is properly, and then because planet is only Earth. Sepse planet në fakt quhet vetëm toka. Toka është plan. Plan domethënë i shesht. Gjë që është plan domethënë shesht. Dhe T-ja domethënë një plan që mund të kalosh nga këtu në këtu është plan. Është toka. Në fakt planetët nuk quhen. Pra ai përdor termat sakt, por neve nuk i dim këto terma. Sado që tjetër jam këtu për të sqaruar. Prashanti thotë që jo vetëm qeveria, po çdo gjë, mjekësia, ku diun edukimi, në fakt janë do ndrysh shkollat, do ndryshojnë sipas në rrënjësisht. Okej, pra sipas në fundament, domethënë do të ndryshojnë, sepse si më thënë, do vinë kohërat e mira, thot Prashanti, dhe do bëhet më mirë për njerëzimin, për jeta do bëhet më mirë për çdo njeri, si më thënë, që do të mirë në vetes, një mënyrë që jeta të bëhet e pëlqyeshme. Jo vuajtje, jo dhimbje, ke parasysh. Dhe planetët, që ne i quajmë planetet, po që janë graha, apo jo, në 2022 tani në prill kanë qenë gjithë rresht, nëse ke parë, edhe këto Facebook që kemi dëgjuar, dhe që tregon fuqia hynore është duke ndërhyrë në gjërat e njerëzimit për mirë. Po ka dhe forca jo hynore të këqija që drejtojnë këtë botë në fakt që nuk duan që të ndryshojnë gjërat, prandaj është luftë. Bonkat janë ato. Dhe nga aspekti qiellor, kjo gjë ka filluar dhe nuk mund të ndalojë. Amazing. Very grateful for your answer. Thank you. Gratitude. Atëherë, Alush, ne ta zbulojmë edhe një risi këtu para gjithë dëgjuesve tanë dhe ata që na ndjekin, se avatari këtë kemi të marrë informatën atë nga Patiko Ajvazi Gjelila, ku thot se avatari direkt thot do të jetë një pjesë e asaj që do të ketë ditëlinjen, ai ka sot ditëlinjen. Ka pas me 21. Ka pas 21, okay. Po ne do t'ju urojmë, po. Do t'ju urojmë ditëlinjen edhe ne, derisa këtu e ka shkruar Patiko. Happy birthday. Po. Here, because in the comments, a lot of students they are commenting on your birthday, so it was 10 days, huh? 21st of May, yeah. Okay, good. Edhe është mirë shpjeguar me këto thotë ditëlinjen direkt avatarit, dituri shpëtuesit të njerëzimit. Aferdita një pyetje nga unë edhe për ty, po vlen edhe për vetë avatarin, domethënë vetë pitin. Sa po punon njerëzimin këtë drejtim që të mbrohet gjithë kjo natyrë, gjithë kjo bukuri që neve na rrethon, edhe t'i largohemi atyre sëmundjeve që ne jemi të varur prej banave apo ilaçeve. Shumë pyetje mirë.
you are so kind to be here. And Metush, he has a question for you. He wanted to ask you about. He also saw a rainbow before this interview. Also, here in Oslo, outside, it was amazing. Your presence is so fully divine. He wanted to ask you that. What about human beings themselves? Are they working for this change, for this reset that is going to happen on Earth? Is it going to be, for example, in medical, for example, is it going to be so that people don't need to use so much medicine, so that they are healthy more? Yes. The thing is, Yes. Finally, people will have to work. Finally, it's the people who have to change and make the change. And those who make the change will move forward to the new earth and the new beginning. And even medical field is there's education in that, how to live more healthy for every being, and regarding diet, regarding food, how food is grown, the medical thing, everything will need reset. So there is no social, economic, political, medical, educational, every field needs a reset. Right down from how crops are grown, what kind of crops, what to eat, what not to eat, everything, has to, and people have to learn this thing. So this learning has to happen. New education has to happen. Basically, it's education of everything, right down to the very basics, to everything, and a complete rewriting of the whole education system. So that is the change, and that's what will bring in this world. Amazing, very much. When is going to happen this because Aferdita, I want to translate a little bit, but for me, I have a panic. I need to do so fast as possible because I don't like the banks, the money. I don't like this kind of things. It's what's happening, and the war, of course. It's happening already. Last 2 years, a lot of things changed since 2020. Now the thing is going to keep on moving forward in that kind of way. And soon it will come a time when people will be forced actually to get back to the basics and get back to the real human values on Earth. And, so this system will collapse. And we have seen a minor collapse in the last 2 years. Yeah. And major collapse will happen in the next decade. So it'll happen right in front of your eyes. Good. If I see the banks, they're going to collapse. For me, it's very good because we're going to start from the beginning, everything. We don't need to pay so much money because they have been ruling our lives. And I want to sit with friends and the family to talk about more, in nature, of course, and to talk about more normal things that we have been doing before 20 years or 30 years, not like today. We are talking with each other via all these things, these internet things, and not like face to face. Yes, we humans are limited, so I cannot remember everything. I have to take it out now. Metushi bëri një pyetje Prashantit, apo jo, një pyetje shumë bukur, fakt, shumë praktike gjithashtu, si Alushit. Apo jo, si papunon njerëzimi për të larguar sëmundjet, dhe Prashanti u përgjigj, çdo njeri, nëse njeriu do të ndryshojë për mirë, për veten dhe për tjerët, për sistemin, për çdo gjë, duhet fillojë nga vetja. Okay? Çdo gjë fillon në fund fare, çdo njeri duhet të ndryshojë vetë. Edhe tani fakt dituria është në tokë që njeriu mund të ndryshojë gjërat, për shembull çfarë ushqimi do haj, a do bëhet vegetarian, a do bëhet do zgjedhë të qëndrozoj veten, pra duhet punë që të ndryshoj për mirë, dhe ndryshimi që do ndodhin në qeveri ose ku diun, gjithë ato gjëra që do ndodhin në çdo fush, që do ndodhin, që se luan topi që do ndodhin. Dhe ato që do ikin për mirë, domethënë ndryshimet e mira që do ndodhin në qeveri apo ku diun mjeksi, edhe këto gjërat, njerëzit që do ndryshojnë dhe ata vetë, edhe ato do shkojnë për mirë. Në këtë mënyrë, pra duhet të ndryshon jo vetëm mjekësia, shkollimi dhe apo duhet të ndryshon njeriu vetë, duhet të çfarë është ushqimi më i mirë për të ngrënë, çfarë është gjërat që duhet të thotë nga qendra e gojës, duhet të mësoj
Për shembull meditimi Lotus Ocean janë të mirëpritur gjithë, nëse duan të bëjnë ndryshim të mirë në jetën e tyre, sepse tek meditimi Lotus Ocean ne mësojmë se si të jetosh një jetë të mirë. Kjo është dhe qëllimi. Pra çdo gjë do të ndryshojë dhe duhet edukim, domethënë duhet dish tamam çfarë diturie të saktë duhet kemi, pra në çfarë drejtimi do të shkojë sistemi që po shkon për mirë në fakt, po do ndodhi shumë lëkundje, apo jo, që ne kemi parë, në atë drejtim do shkojnë dhe njerëzimi, pra varet nga njeriu vet, duhet ndryshojë njeriu vet. Edhe me Alushi thot kur do ndodhi ky ndryshim, se më s'po pret, Alushi është tatanik. Dhe Prashanti ka përgjigjur që në fakt kjo gjë ka ndodhur që në 2020-ën çdo gjë po ndryshon, prandaj ndodhi dhe Covidi dhe ke parasysh të këto gjërat. 2020-ën sepse neve do njerëzimi çdo gjë në tokë, qeveria, ku diun gjithë këto, edukimi etj, mjekësia është duke ndryshuar. Dhe njerëzit duhet ato njerëzit që nuk kanë ndryshuar akoma tani do të bëhet një presion nga natyra. Për shembull ato që nuk duan të ndryshojnë për mirë, që thonë, mua na pëlqen kështu siç ishte para, ku diun, ose ku diun, që nuk do ndryshojnë dietën, nuk do ndryshojnë mënyrën, nuk do rriten shpirtërisht sepse nuk e duan këtë gjë, atëherë ato do t'i bëj jeta që do të ndryshojnë. Me forcë. Qoftë edhe shkatrimet natyrore, në fakt është një sinjal gjithashtu, një nga atyre. Edhe sistemi do ndryshojë në mënyrë që çdo gjë do të jetë pozitive. I'm so grateful to your answer. You're amazing. Your words are so precious. We are so fortunate to hear you. Yes, Alush, your word? Yes, it's very, very good and nice to hear all these things because everybody is waiting for something. I can see from my children to my wife and to my friends, and everybody is waiting for something. We don't know what, but you tell us it's very good, and it's going to be something. It's going to be some changes. We see the world's war in the world. We see the people. The richest is being more rich, and the poor it's more poor. Nobody thinks about the another continents, only for the continents where they have the lights and the water. And it's good to remember that our avatar, Prashant Trivedi, told us that this is going to change, but this is going to change for the good. For somebody maybe not, but for many peoples in the world for the good, because the good times is coming. Good times are good times. Yes. Always. Humanity has it's the right choice for Earth and humanity both. It'll be going in the right direction. Right direction, it's the good word, the right direction. And many in Albania or a lot of social students. Yeah. Speaking or? No. It's you. Many people has already changed. They changed their diet. People who follow PT's teachings, they have changed completely. Their health has changed already by doing the basics, which we teach also in Lotus Ocean Meditation by PT's grace. They don't use medicine anymore. They have more connection with elements of nature. Following PT's guidance and advices is very healthy.